بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين فلندريمي dhe tër lavdit i takojnë vetëm Allahut të dhul gjelal, i lutëm dhe i përgjeruhemi madrisë ti. Me të vërtet, knatësie veçant të agjerash edhe ti përgjeruhesh Allahut në këto dit të mëdha, këto dit ku Allahut të barëku ta'ala e ka hop qilin për ne, ka hop bereqetet të jasë zakonshme, ma dje në gjdo natë, mujtë shenjtë Ramazan, liron njerëz nga gjehnemi me qindra, mija, miliona, ku kanë një rast ideal besimtartë me garu edhe me i kërku Allahut që nga zjarë gjehnemit me në i shpetu. Dhe është një rast ideal i cili nuk në përsëritet përvec se në Ramazan, që ka fitohet në Ramazan, që ka arrihet në Ramazan, nuk arrihet në asë një rast tjetër. Shqoë se si Ramazani ja u mundëson besimtarve me arrit knatësin e Allahut. Nëse hedhëm një veshtrim në historin e pejgamberit a.s. por edhe në historin e të gjithë besimtarve prej sahabeve, tabiinve, e gjenerat pas gjeneratet deri në ditët e sotme, e sheh që Ramazani ka qenë një muaj kthese për të gjitha shoqërit, për të gjitha mjediset ku kanë ezë dhe ku kanë jetu besimtarët. Edhe ne shqiptarët kemi histori të jashtëzakonshme në Ramazan. Në Ramazan ka ardhur Islami në trurin e shqiptarisë. Në Ramazan shqiptarët publikisht me shumicë ka fillu përhapja e Islamit me vullnet dhe dashamirësinë më të madhe të mundshme. Në Ramazan besimtarët ju kanë kthy Allahut. Në Ramazan komandanti ynë legjendar Adem Jashari i ka dhënë guxim popullit shqiptar që t'ja bëjmë me dije se ka ardhë koha të çlirohemi nga zgjedha shekullore serboslave. Në Ramazan, është shumë interesant, në se cilin Ramazan është histori në vete, se cili popull prej muslimanve e gjenë vetën në Ramazan. Thu valë pse, sepse gjerat dhe vlerat më të shenjta të njerëzimit, si që është liria, si që është siguria, si që është mirqenja, si që është vullneti dhe dashamirësia për t'jetu se cili jetën e ti, pikrish në mujnë e Ramazanit ju jepet njerëzve mundësia të dalë në shesh njerëzillëku i tyre, të dalë në shesh menquria tyre, të dalë në shesh do të thotë bamirësia, shpirtënore dhe njerëzore dhe karakteri njerëzor që fshifet shpesher pas asoj materialis, sepse njeri ju e ka barku në zbrazët, e ka plën uria, e ka plën etja, buzët i ka të thara, fytin e ka të shterur, edhe me plët kuptimin e fjales, nuk je këdor prej këti obligimit në të cilin e ka një vetë dijesim dhe një vetë kontrol ky besimtar i Allahut, se kemi Allahun i cili pona shikon, i cili pona dëgjon, dhe ndjesia e vetë kontrolës tonë është e menagjuar në përmjet këti agjerimi që në asë një rëthon tjetër nuk ka mundësi më menagju si kurse në muin e shajt Ramazanit. Pra ndaj, më fletë kuptimin e fjales të gjithë atat parë të besimtarve, muin shajt Ramazan i kanë thonë është muaje ku njeriu e trajnon shpirtin e ti. Është një stërvitje hatash me karakterit njërzor e mendje së ti dhe i pët për parësi amës shpirtërore e cila është shans ideale ta mun amë në materiale, sepse ana materiale, kur udhichet ka ana shpirtënore, atër dihet edhe knatësia dhe lezeti, edhe bot kuptimi i drejt edhe anës materializmit, sepse Islami nuk thret në asketizmin e plot, por Islami thret në menaxhimin e drejtë të dynjos. Jo ti rob i dynjos, po dynjoja rob i yti, e ti zbashku me dynjon rob të Allahut të Dhul Gjelal. Kjo është koncepti Islam për pasurin, për pushtetin, për pozitën, për angazhimin, për të gjitha mirësit dhe benefitet që i kinë këtë dynjo, jo ti të robrohesh pas epsheve të kësoj dynjoje, por epshet e tua të jenë të menagjuar nga arsyeja jote. E pikrish sot ti ke mundësi, o agjerues, ta ushqesh me dinjitet dhe me një mirësi të paparë në ndonjë muaj tjetër se sa në muaj e shejtë Ramazan. Filla, mos prita, mos hezita, edhe ushqe shpirtin tënë me agjerim, se agjerimi është ushqim i shpirtit, i mendjes dhe i zemrës.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.